Fillimisht duhet të them që me të vërtet SPAK-u edhe realisht në pjesën kur mediat, kryesisht gazetarët, kanë të rrezikuar jetën për të paraqitur realitetin, për të qenë më afër ngjarjeve dhe për të prezantuar të gjithë opinionin publik të vërtetën, SPAK-u tek ky mision që ka qenë edhe tek veriu ku e kanë rrezikuar edhe jetën, gazetarët janë herojt vërtet këtyre ngjarjeve, sepse përveç që kanë rrezikuar jetën, i kanë identifikuar edhe shumë huliganë dhe ekstremist radikalist serb, të cilët kanë ushtruar dhunë dhe kanë destabilizuar edhe situatën e veri. Në këtë rast, sigurisht që prokuroria duhet të ketë një hetim të veçantë, sepse gazetarët janë gjithmonë mesi që mundohen të paraqesin realitetin dhe nuk mojnë anë në asnjë formë. Prandaj duhet të keni edhe parasysh edhe të gjithë akterët që mundohen të sulmojnë gazetarët padrejtisht, që SPAK-u gazetarët mos të preken, sepse ata nuk paraqesin asnjë rrezik në punën apo në grevën apo në protestën e tyre. Dhe besoj që edhe ne si deputet i kemi dënuar ashpër këto sulme të ulta, por që kanë rrezikuar edhe jetën e gazetarëve, sepse pam edhe sulme të drejtë drejta në makinat e shumë gazetarëve, por edhe në djegjen e makinave, që nuk ka munguar edhe sulmi edhe i drejtë drejtë edhe ndaj gazetarëve. Prandaj sigurisht që duhet prokuroria të ketë një hetim të veçantë për sulmin e gazetarëve.